ndryshe. Mi mbroma Shqipëria, mi mbroma e gjithë bota ku ka shqiptar, ha, se na djegim ti ka shqiptar folës. Mi mbroma Afrika patjetër. Afrika, më ka shumë në Afrikë miles. Po shkojmë te nga këto vendet ku nuk ke pse shkon, kështu që Alaska. Alaska. Ti më shton, po. Po dhe në Alaska na çove mundial. Po sepse ka thonë se kemi ngrohtë emisionin. Po sa di si bëm gjallë anës. Si jeni çobani? Se para se të filloj, si fillim përshëndesim shqiptarë Zelandën e re. Tre familje gjithse. Sigurisht. A gjallë, po i përshëndesim. Shqiptarë të Afrikës. Jo, Afrika, mashallah. Mashallah, Afrikë, ro. Erdi dita. Mirë, atë që do vlojmë të ndryshe sot. Sigurisht që ne gjithmonë i fillojmë ndryshe, por Visiani sot çeka komplet ndryshe. Po, si javë. Po vetë ndryshe vini është ndryshe. Ti je komplet njësoj si gjyshe. Herën tjetër. Ne un jam një komplet jemi ndryshe. Un Adin jam komplet njësoj si herën tjetër. Un i pëlqej shumë pjeshkët. Gjithmonë ka për ti pjeshkët do ti Berisha gjithmonë. Faleminderit. Ah, sa bukur flis salsado. Por në përgjithësi pëlqej shumë pjeshkët. Oh, po fiks, po fiks. Ja, duket që ka vesh muzikë këngëtar tjetri. Ndërkohë, ne përshëndetjen e parë kemi për gjithë trafikantët kudo që ndodhen. Po, i përshëndesim gjithë. Ata janë ata që ne na ndjekin, na shoqërojnë, ata na bajnë punë. Po patjetër. Kështu që juve që jeni nëpër makinë tani, do jeni rreth më merr njëri në telefon Fatjon Kuqari që domethënë un jam live dhe ai më merr telefon. Fatjoni ish përputhës? Po, ish përputhës. Ai që superputh duke u përputhur. Dhe më merr më thot këngën më pëlqen çfarë, më përshëndet. Pse o Fatjon, pse ku jemi këtu te? Një këngë për ti. Fatjon ik. Mirë, bëjmë dije që në orën 2 transmetimin do kemi nga bota e artit një ftuar special. Po. Ai është politik, më saktë. Arti politik. Ai e ka bër, ai e ka bër politikën e tij, e ka bër art tashti. Art në vete. Në fakt është shumë është ai është tamam karizmatiku i Partisë Demokratike. Prezantoje. Dashnori. Jo. Dashnori, po, dashnori jon do vi sot, dashnori jon. Vetnori PD-s. Dashnor Sula. Vetnori PD-s. Ai nisi si Dash Sula. Aha, mor. Mund të ka një fare me. Dash me prir. Dashi është shumë interesant. Dashi është dem. Ai do të dorë 19 sot me ne dhe është nga ata që ai nuk pyet. Ore Dashi ç'a shenjë është? E kemi pyet jo. Do ta pyesim. Do ta pyesim. Po që Dash do të bëhu shumë. Do të shumë bukur. Kështu që në orën 19 kemi Dash Sulën, deputetin e Partisë Demokratike në intervistë ekskluzive me për ndryshën. Po, kemi bërë gati dhe pyetje. Por sigurisht që kemi dhe rubrikat që do të fillojmë me letra nga populli. Plot, do fillojmë me shumë gjëra do ketë. Me shumë gjëra sot, po janë ndryshe nga java tjetër. Po, çka ka? Sigurisht në telefonatën kurth patjetër. Po, telefonata intrig. Intrig. Po, dohet pas pak. Telefonata në përk. Në përk. Po kush e ke paguar për këtë punë? Kemi dhe Arbanën. Aty e kemi. Marxhamit. Ah, Marxhamit. Kemi dhe tumtumin ton. Me tumtumin. Po, tumtumi jon. Tashmë është joni tumtum. Ma dion të them të bëjmë një special që të ta kemi toni, jo vinë se na e morin. Gjithësi, ne do të hapim këtë emision sot me i këngë të shkëlqyer, të bukur shumë. Yeah. Nga ato që vinë rrallë nëse nga Çelese. Maria Blondi, Maria. Përshëndesim dhe Toto. Përshëndesim Toto. Pra të gjithasë nis parë. Maria, pra të Blondi që kaloi. Maria, është bukur. Ma hajde pak. Po, emrin se u skuq çdo gjë. Mirë, emisioni ka marrë rjedh, ka hyrë në shirat e dhura. Bravo. M'pëlqen fytyra jote oficial në momente decisive të interpretimit tënd. Po si mund mbi të gjitha, ne duke bër kurthin, ne duke bër kurthin dhe vin legjenda. Vjen një moment. Vjen një moment që duhet të dëgjoj vetëm atë po janën tashti. Jo, si jam mund tani? Pse kush është tashi? Tani është? Kush është tani? Ku di unë? Kemi gjë tjetër për të thënë. Ti je më, kush është ti? Po, arrova, unë jam. Është momenti i ditë dashur. Nga ta nisim? Nga duash ti ta nisim? E do me sigël apo do pa sigël? Me sigël. Pataga. Letra nga populli. Letra nga populli, po janë në një formë ndryshe sepse kanë ardhur disa më tepër si lajme, si informacione shumë interesante.
Atëherë do ta bëjmë ndryshe sikur. Pra, qytetar digital do të thosh pak a shumë. E, ne dim çfarë thot, po bëjmë gjëra sikur është improvisuar. Do ta bëjmë më vonë. Hajde tash të bëjmë gati një sikël. Bëni sikën. Lajme nga populli. Qytetari digital Adipojana. Bravo, faleminderit Nacho. Sa bukur. Sa bukur. Nuk di. Pse koordinohemi kështu? Tani, veshmur, për ta lexuar këtë këtë lajm, duhet të updatojmë pak Visianin se nuk e di ndoshta se ka qenë. Nuk e di. Po flasim për Universitetin PIV. Mund t'ia shpjegosh pak? Të lutem. Jo, ignorant. Është një universitet që është i ri, që është hapur, edhe ka qenë sponsor kryesor i programit ton. A? Po ç'është? Universiteti PIV, po, është ai që nxjerr VIP-a. Do të thonë ti shkon atje dhe bësh VIP. Atje merr leksione se si duhet të sillesh ti derisa të bësh VIP. Ah, pra ne jemi VIP-a rrugësh për momentin, po s'u shkolluam aty. S'ka diplom VIP-i valla. Ti ne jemi VIP pa diplom. Po ne jemi amator VIP, VIP amator. Po aty dalin profesionistë me diplomë. Çfarë? Kështu që jam informuar për këtë. Okej. Po e nisim. Para disa jave, çuna, ju e dini të gjithë, studentët e mjekësisë dolën në protesta për të kundërshtuar ligjin që detyron ata të rrinë 5 vjet në Shqipëri. Që pas mbarimit të ciklit universitar të mos larguhen për 5 vjet nga Shqipëria dhe në këto 5 vite ata të punojnë në spitalet tona. Po. Ë? Interesant, po. E di. Por duke filluar që nga Gerard Depardieu, pra nga Depardieu, ligjvënësit ligjvënësit kanë përfshirë në këtë ligj Gerardi është një nga studentët. Nga Gerardi. Gerard Depardieu, Gerardi Depardieu, Gerard de Pasnesë. Pra që nga Depardieu ligjvënësit tanë kanë përfshirë në këtë ligj edhe studentët e Universitetit PIV. Shiko. Tu në Tiranë. Sipas këtij ligji, edhe studentët e këtij universiteti duhet të nënshkruajnë një kontratë me qeverinë që ata të mos largohen për 5 vite nga Shqipëria pas përfundimit të ciklit të tyre arsimor. E qartë. Do me thonë do 5 vjet ata e detyruar të vipëllojnë në Shqipëri. Po. Vipëllojnë gjurët? Sale, vipëllojnë. Sale, deri tani është kaq e qartë sa unë e humba komplet, do me thonë. Ky ligj i detyron ata VIP-at, pra. VIP-at tanë të së ardhmes. Të së ardhmes janë. Të punojnë brenda Shqipërisë duke kontribuar me dijet e tyre të marrën shkollë tek shtresat në nevojë. Bukur. Ai është bukur. Kjo që ka detyrim interesant. E bukur. Qeveria është vënë në lëvizje të menjëhershme me këtë ligj kur pasë vendit po largoheshin shumë VIP-a duke lënë këtë vend në një mjerim të madh. Na raf pika. Bravo. Është vërtet? Janë larguar VIP-a. Si mund të kuptohet Shqipëria pa VIP-a? Pa VIP-a s'ka. Truri i vendit nuk duhet largohet, thot ligji për studentët VIP të Universitetit PIV. Ah, aman mos na ikin dhe influencerat se na mori lumi. Një VIP më pak në këto kohë shkruan ligji. Do të ishte një dëm i madh për kulturën e këtij kombi VIP dashës. Po. Edhe kjo. Po nuk di, po ky është një nga vendimet më të mira që ka bërë qeveria këto 20 vjet të fundit. Bravo qeveria, bravo. Edhe më një herë pas këtij lajmi që kanë marrë studentët, pra, e PIV-it, ata janë organizuar dhe në ditën e vijim do të nisin stinën e tyre të protestave rrugëve të Tiranës duke protesta do të nisin shumë shpejt. Shumë shpejt. Këto të PIV-it? Po. Protesta. Po mirë, ma, edhe unë të e bashkom të studentëve. Po, ja. Fund e fajnë gjithë dhe të ndinë, tikit në nere hake dhe asetës. Po, okay. D'akord jam. Të pyetur nga gazetarët e ndryshes. Aha. Po, ba nga këto që kemi ne. Nga të tanë. Apo të kemi rritë e roke të gazetarëve. Po, po. Të marrë në gjak në vetë. Ato janë pensi se ka të ronë punë. Vjen gazetarit të apordunon informacion. Ndryshe komplet. Të pyetur nga gazetarët e ndryshës, disa studenta thanë se ky ligj është në radhë të parë antikushtetues. Patjetër. Dhe në radhë të dytë, karrika e tretë, plateja e katërt është jo social. Po i pse ai? Se kam gjatë gusullet i karrika e tretë. Është jo social. Nuk komunikon me shokët dhe shoqet. Studentët e PIV-it thonë se një qeveri që sulmon VIP-in ka synuar të ardhmen e vendit. Po shumë mirë. E vërtetë ka. Është e vërtetë është. Madje ata kanë përgatitur shumë pankarta me parulla kundra qeverisë. Po. Dhe në to shkruaj, ka gjetur gazetari. I kanë përgatitur pankartat. Po, çfarë pankarta janë? Ja ta lexojmë. Duajeni VIP-in si shqiponja folen. Kjo është. Ska rim, po gjithsesi mirë është. Kujt i thu ti që si jam VIP? Kjo që ka interesant. Çe bukur, po, e bukur. Të jesh VIP sot në Shqipëri është sakrificë. Po, mundim. VIP është si nafta, sa më shumë e çpo, aq më shumë të do.
Po ajo vip natë ditë çojmë pak as dritë, nuk është. Nuk është. Po bra, ka numër gjys. Po ajo vipin e sotëm mos e lën për nesër, do të ishte. Mos pa prek vipin. Mos pa prek vipin. Po, e bukur kjo. Subvenciononi vipat që marrin rrok dhe jetojnë me 1+1. Shumë mirë, po tani nëse okay, këto janë pasën gati të protestë sociale, kështu jo vetëm universitare. Po për gjitha më valla. Për gjitha. Për gjitha. Unë mendoj se këta që foset njeriu dhe gjithë të gjitha të tjerë. Unë mendoj jo. Kështu që ne ta hedhim për diskutim pra, do të bashkoheni ju. Adi, unë kam një mendim që unë mendoj që këta që kanë krijuar këtë protestën, po ta shesin patentën e kësaj proteste në botë, do marrin shumë lek. Jo, diku kanë frikon që do ta blej opozita edhe protestën, do futet opozita. Do futet turit politike gjithmonë. Unë isha pjesë e protestës sepse ka organizuar partia ime. Ja i pari. Unë i pëlqej shumë protesta. Ti po doje ti. Ti nuk diskuton fare ti. Unë i pëlqej shumë Salsano. Adi! Bukur shumë, bukur. Nëse duhet tani vini, mund të lexojmë diçka interesante që ka të bëjë me një tërë që mund të futet në Shqipëri shumë shpejt. Këto 3 minuta gjysko. Jo, jo, pse 3 minuta gjysko? Okay. 1 minutë. Nëse më lexoj më vonë. Më vonë, atë se kemi diskutimin. Adi nuk i ka të shkurtër. Dgjoj, pavarësisht historisë të paralizimit, tani protesta e studentëve të mjekësisë. Për mua është një protestë e drejtë, ata me drejt mund të kërkojnë që po. Mos rrugojnë nga vendi. Superfshim ne. Ne e kemi bërë, jo pra, jo, që mos keq kuptohet se mos penalizohen. Po. Të jenë të lirë të marrin vendimin e tyre. A nëse se unë me sa di është ato që nëse qeveria paguan lek po. Për shkollën e tyre, po. Paguan lek. Po. Nëse po, një tarif. Nëse këta nuk paguajnë lek, domethënë qeveria nuk paguan lek për këta, për studentët e bursës. Studentët e bursës duhet pranojnë rregullat e Toni Gonçi. Kështu që mos e keq kuptojmë, Universiteti PIV është një universitet privat që smenet fare me këto, protesta tyre është po. Sigurisht që është përfshirë dhe universiteti tyre në këtë vendimin e qeverisë është që duhet jetë me VKM me fjalë. Sepse ati do VKM kësaj VKM këtë universitetit. PIV s'është problem. Edhe më fal, ky drejtori, kush është drejtori i PIV? Nuk e njeh drejtori i PIV-it? Ha? Sjerpsi? Jo, pasni nuk quhet. Shikoj, quhet Enver. Enver. Sepse prandaj është dhe emri VIP, Very Important Person. Enveri Important Person. Po më jemi sikur. Enver Sony. Enveri Enveri. Se në portati të në nëgjët. Me bezdisin të zoqtëm. Me silo. Me bezdisin të zoqtëm. Mirë, ne të takojmë vetëm pas pak, se kemi pak reklam tani. E të vazhdojmë me Adi me i gjithë shumë interesajt në thot Adi. Por mos haroni, kemi dhe Angelën për ato telefonatat kurs po. Dhe në orë 19 me Dash Sulën ose Dashnor Sulën, si që ka edhe emrin e plot deputeti Partisë Demokratike, i cili do jetë në studio për një intervist komplet ndryshe nga çdo gjë që ka thënë deri tani. Patjetër, rikthehemi pas pak dashur.